shumë i ullë prodhimi, nuk ka prodhim këtë vit. Arsyet janë moti keq, edhe farnat nuk na i bjen mira. Kultivuesit e patates në Divjak nuk janë as pak të kënaqur me prodhimin e këtij viti, i cili nuk është as gjysma krahasuar me atë të kaluarin. Kapriçot e motit si dhe farat as pak cilësore kanë penalizuar prodhimin e patates së vjeshtës. As gjysmë prodhimi? Krahasuar me vitin e kaluar? Po, vitet e tjera kemi marrë nga 35-40, si vjet 15 po ti marrim për dëlym. Farat, moti, ndikojnë prodhimin e patates. Çmimi i lartë i karburantit. Që nëzirë me kosto shumë lartë, tregu që do vuajmë për ta shitur si gjithmonë me çmime shumë të ulla. Patatja sot varion 400-450. E shumë çmimi ullë, nuk mbulon shpenzimin e vetë patatja. Rendimenti i ullët i cili është rreth 50% më pak se një vit më parë dhe çmimi 40 deri në 45 lek për kilogram, bën që fermerët të marrin vetëm koston e prodhimit. Dhe qmimi është dobot, po edhe prodhimi është zero. Nuk ka prodhim të vit, nga ka hamati është vështirë. Edhe jetë kujtarë për delë dëlymi, si vetë është tur. Për mua është zero, të më nëshë nën kosta. Jemi në humje. Nuk ka rendiment, shumë dobot. Me këtë rendiment, si zorë, që jetë punojmë e vitin tjetër. Kushtet klimatike, toksore dhe zgjidhja e kultivarëve të përshtatshëm bën që Divjaka të jetë vetëm një zonë në vend që mbjell patate dy herë brenda një viti bujqësor, por pavarësisht kësaj, çmimet e larta të inputeve bën që fermerët vazhdimisht të përjetojnë falimentimin.